nisur nga eksperjenca 12 vjeçare, që ka në arsimin e lartë, duke ofruar edukim dhe diploma amerikane me cilësi të shkëlqyer dhe duke kaluar gjithashtu me sukses auditimin nga Ministria e Arsimit, Universiteti i New Yorkut në Tiranë themeloi shkollën e mesme me të njëjtat parime cilësie, ndërkombëtarizimi dhe angazhimi për mundësi të barabarta. Sot drejtues, pedagog, prindër, nxënës e të ftuar morën pjesë në hapjen e shkollës New York High School dhe përzemërsisht uruan suksese për fillimin e vitit të ri akademik. Zonja Lidra Mejdani, drejtoreshe shkollës së mesme New York High School, në fjalimin e saj theksoi: U mendua dhe u investua për një shkollë të arsimit të mesëm të lartë, ku në një mjedis mbështetës, frymëzues liberal, çdo nxënës të ketë mundësinë të një trajnimi të gjithanshëm logjik e racional për të mësuar gjithë jetën, për të krijuar diferencën dhe maksimumin në arritjen e suksesit. Dhënia e bursave për nxënësit e shkëlqyer, zgjedhja e mësuesve me përvojë e shumë të kualifikuar, ardhja për mësimdhënie e stafit të Universitetit New York Tiranës. Po pse jo? Dhe vendodhja e shkollës në një nga mjediset më të bukura dhe më të pastra janë garanci se New York High School do të jetë një shkollë cilësore që do të rrisë e fuqizoj peshën e saj edukative, profesionale e kulturore, shkencore me depërtimin e përbërësës qytetare në shkollë dhe mjetë. Doktor Dionisis Medzeniotis, rektori Universitetit të New Yorkut në Tiranë, në fjalën e tij përshëndetëse përmendi: Both the University of New York in Tirana and the New York High School share the same values and are dedicating to offering the best education to their students. Our target is to have 100% success in the matura exams. Suksese të gjithë nxënësve të New York High School për vitin e ri akademik.